Në përmjet një letre publike në të cilën bën fajtor dhe akuzon për sjellje jo kushtetuese, por edhe nxitës të dhunës, Kryeministri Edi Rama i ka thirrur asaj që i quan arsye e lulzimbashës për të ulur dhe dialoguar për zgjidhjen e krizës politike. Unë sigurisht s'kam asnjë mirëkuptim për rrugën e zgjedhur prej jush, qysh se braktiset marrveshjen pozitive të 17 majt 2017 dhe vendosët ta nxirrin grupimin tuaj plotësisht jashtë shinave të shtruara në atë marrveshje. S'kam se si ta mirëkuptoj as gjuhën e urrëties, as djegjen e mandateve, as dhunën e frymzuar e organizuar prej jush, prej së cilës nuk jeni distancuar asnjëherë, për të cilën jeni akuzuar botërisht, me emër e me mbiemër, nga partnerët e miqtë pazëvendësueshëm të Shqipërisë, dhe si pasojë së cilës sot, një numër jo i vogël ndjekësish tuaj gjenden në duart e drejtësisë. Edhe pse është i vetëdijshëm dhe thotë se shpresën e ka të vobekt në një përgjigje, kryeministri kërkon dialog pa kushte. Në letër kryeministri shkruan se nga ana e tij 30 qershori si një datë zgjedhjesh është e panegocueshme, por ai pranon që kjo çështje të jetë në tryezën e dialogut. Mungesa e plotë mundësive të mia për të mirëkuptuar gjithsa më lart nuk më pengon, përkundrazi, më detyron t'ju drejtoj publikisht, këtë herë me shkrim, ftesën për të ulur pa humbur kohë në tryezën e dialogut. Dialogun s'mund ta pengoj asesi, qoftë pozicioni juaj ekstrem në lidhje me zgjedhjet vendore, qoftë pamundësia ime ekstreme në lidhje me datën kushtetuese të zgjedhjeve. Jeta politike nuk mbaron në 30 qershor, dhe që të jemi të qartë mes nesh, zgjedhjet në 30 qershor ju mund t'i vështirësoni, nëse do t'i shkoni deri në fund rrugës pa krye. Ku po e udhëhiqni grupimin tuaj politik, por s'ka asnjë shans që t'i ndaloni të zhvillohen. Por dialogu duhet të nisë pa humbur kohë, pavarësisht atyre që thoni e mendoni të bëni ju në 30 qershor, dhe pavarësisht faktit se unë 30 qershorin s'kam asnjë fuqi ligjore ta negocioj, edhe pse ju jeni i lirë ta diskutoni në tryezën e dialogut. Vetëm pa kohë pas publikimit të letrës publike, Lulzimbasha ju përgjigj kryeministrit Rama duke theksuar se s'ka asnjë hapas në kauzën e opozitës për një Shqipëri europiane. Ne nuk luajmë me porta me voglat krimit e të oligarkëve, siç luani babësitur nga mëngjesi deri në darkë. Edi Rama, nuk e njohim dhe nuk e pranojmë atë lojë. Ne nuk pranojmë teatër me interesat e shqiptarëve. Vendi ndodhet në udhkryq, Tabasha duke u shprehur se Rama propozon humnerën, duke i mbajtur dhe lartësuar kriminalët dhe duke u aservirur qytetarëve edhe për zgjedhjet e 30 qershorit. Me propozimin e tij, Tabasha, kryeministri vazhdon të shërbejë vetëm kriminalëve me të cilët ka lidhur fatin. Ky është propozimi i Edi Ramës për 30 qershorin, kapitullimi popullit para krimit, kapitullimi popullit para bandave të bërnjishme pushtetin. Opozita nuk do të ndalet, Tabasha, deri kur të mposh të keqen që ka kapur vendin.